Ekip do afruan po marrin kontakt, që gjithë dyja. Si visë ngjeshur të Gjergjit Sukalit nga rëmbimi personit, armbajtja pa leje dhe prodhimi e shitja e narkotikve, i shtohet edhe akuza e vrasjes me paramendime kryer në bashkëpunim. Ekip të gjithë dyja vazhdojnë shoqërimin e mjetit bashkën personin kë eklipsi. 40 vjeçari i njohur si i forti i rrugës Myslimshyri u vu në pranga mbrëmjen e sejntes nga forcat operacionale si autori vrasjes së ish policit Arben Bilali. Më 30 janar të këtij viti pranë banesës së tij në zonën e Selitës në Kryeqytet. Provat e gjetura në automjetin Mercedes-Benz që u braktis pas vrasjes në kodrat e Mjullbathores quan policinë në ndërtimin e një profili ADN-je që përputhet me atë të Cukalit. Megjithse momentalisht mbeten të paqarta motivet e ekzekutimit të ish policit Bilali, hetuesit dyshojnë se në realizimin e vrasjes së 50 vjeçarit, Gjergji Cukali është ndihmuar të paktën edhe nga një person tjetër që ndodhej së bashku me të në automjet. Për këtë vrasje me akuzën e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës, në burg vijon të jetë edhe 47 vjeçari Arben Tirana, i cili dyshohet se ka ndihmuar autorët duke i siguruar targat e vjedhura të automjetit që u përdor në krim. Kjo është e disata herë që Gjergji Cukali vihet në pranga, por me sa duket ai ka arritur të shpëtoj drejtësisë. Për herë të fundit, 40 vjeçari u arrestua më 13 prill të 2018-s, pasi shkeli masën e sigurisë arrest në shtëpi, caktuar nga Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë. Edhe në vitin 2016, Cukali u arrestua gjatë operacionit Tangent, si kreu i një grupi të shpërndarjes së kokainës në Kryeqytet, ndërsa në vitin 2006 është dënuar për heqjet e palishme të lirisë ndaj një personi. Ndërkohë në vitin 2012, Cukali u arrestua në flagrancë, pasi policia i gjeti një pistolet me 17 fishek.